35.000 nënshkrime është një shifër jashtëzakonisht shumë e madhe që tregon një problem serios dhe kërkon zgjedhje. Ky problem ka prekur më tepër edhe komunitetet pakit, sidomos komunitetin Rom. Kanë respekt të gjithë ata të cilët kanë nënshkruar peticionin dhe kërkon një shtjedhim më të gjerë. Andaj, grupi parlamentar, 6+, propozon që kjo temë të shtjedhohet në seancën e ardhshme.